Sot do të takojmë një artist të munguar prej shumë kohësh në skenë dhe në ekran. Bëhet fjalë për Argjend Lloga, këngëtari i cili me hitin Loti i verbër bëri për vete fansa të gjithë shqiptarët në mbar botën. Ai jeton prej 13 vitesh në New York dhe rikthehet në Shqipëri për të realizuar 2 këngë të reja, për të cilat do të na flas vet ai. Ma ke marti zemrën, u mboj beh për ty, kaloj male dhe dete, veç për ata sy. Përshëndetje, revista Bordo. Pas sa vitesh rikthehesh në tregun muzikor shqiptar? Faktikisht u bën 13 vite që unë jam larguar nga struga. Vit për vit jam kthy nga dhe me realizuar projekte, por mendoj që këto projekte që kam realizuar tani janë më të suksesshme dhe e quaj këtë faktikisht e quaj rikthim më të sigurt. Arsyeja që u riktheve, çfarë të ngacmoi? Më shumë më ngacmon dashuria që kam për Adheun, malli që kam ndaj Adheut, kujtimet e bukura që kam patur në Shqipëri, për të lënë vepra sa më të bukura në artin muzikor. Çfarë tematike ka kënga? Kënga aktuale ka tematik dashurie dhe po flet për atë që ka natyrën e bukur që ka Shqipëria, siç ka malet, detin e bukur, gjithashtu i këndon edhe vajzës shqiptare, bukurisë shqiptare me një tjetër. Vendodhjen për klipin e zgjodhët vet, ka lidhje me këngën? Pasi që kënga ka karakter jugu dhe më shumë jemi përkushtuar te pjesa e jugut të Shqipërisë, Divjak, gjithashtu edhe Zvërnec. Si është e ndërtuar jeta në Amerikë? Fillimisht, domethënë unë jam nisë në Amerikë me idenë që gjithmonë duke menduar për fëmijët që ato të arrin sukseset majat e tyre, edhe fillimi ka qenë i vështirë sigurisht, me sakrifica. Jam marrë me punë ndryshme si fillimisht derisa jam kapur me muzikën, se ka qenë shumë e vështirë domethënë fillimi. Pas 5 viteve i kam lënë këto punë tjera dhe jam përkushtu vetëm muzikës, nga që e gjeta rrugën. Në mbështetjet disa miqve të mi atje, njëri nga ato është edhe Kujtim Puniqi, është pronare një lokali atje në Bronx, New York. Restoranti quhet Shako Restaurant, aty janë duke punuar gati 9 vjet, pa ndërprer çdo natë, domethënë muzikë. Unë jetoj në shtet tjetër, në Kenerik, por çdo ditë rrugtoj, domethënë bëj rrugë deri në New York, e menaxhoj atë lokalin me artistë ndryshëm nga Shqipëria, gjithashtu edhe kam ndihmuar mjaft nga ato artistë. Janë gati gjysma e stadës shqiptare, mund të them, shumë kam bashkëpunduar, në përgjithësi Shqipëri, Kosovë, Malzi, ose nga Maqedonia, me gjithë artistët shqiptarë që kam bashkëpunduar, po të përmend disa nga ato, Aurel Lagaçi, është Eli Fara, Greta Koçi, Gzim Nika, kështu me radhë, mendoj me shumë artistë. Domethënë na ka bashkuar edhe puna e përbashkët, nga që unë i shoqëroj edhe shumë artistë në tastier, dhe prandaj kam patur rast më shumë të takoj shumë artistë. Kjo është domethënë pjesa tjetër e imja që unë e kam në të bizetes me i fjalë. Edhe ka raste që shkojnë për koncerte vetë këndoj, kurse ka raste që i shoqëroj edhe këngëtarët me tastier. Çfarë të bën më shumë përshtypje kur rikthehesh pas kaq shumë kohë? E kaluara gjithmonë më bën përshtypje që gjithmonë që kam ardhur në Shqipëri jam ndier mirë, është vlerësuar domethënë puna ose arti, si me ta thënë, është vlerësuar gjithmonë, edhe jam i kënaqur në këtë pikpamje. Dhe kjo më jep, si me thënë, shumë dashuri ndaj Adheut të Shqipërisë, që të rikthejmë gjithmonë edhe të ndër vepra sa më të bukura. Tashmë gëzon statusin e qyshit. Çfarë ndjesie është? Një ndjesi e jashtëzakonshme, mund të them, e paparë. Si quhet mbesa? Mbesa Treva. Treva, taksoj. Faleminderit. Çka ka vendosur emrin? Emrin vetë vajza, ajo e ka zgjedhur si emër, ka vendosur. Ka që i pëlqeu shumë, ka të bëjë edhe me trevat, sigurisht. Tradicionale, po edhe vendosjat atë emër, domethënë. Ju këndoni për të gjitha trevat shqiptare. Ku e keni ndjerë më tepër mikpritjen? Ku ndjeni më shumë i mirëpritur? 20 vite që kam lëviz, domethënë, Kosovë, Maqedoni,
Shqipëri, unë them që këtu ndjem gjithmonë i vlerësuar artiste, ndi vetën artist. Në Shqipëri ndjem më mirë, nuk e di pse, po këtu gjithmonë. Pjesëmarrje në Top Fest, si e kujtoni? Kam marrë pjesë 2 herë në Top Fest 1 edhe pas 2-3 vite kështu, nëse më kujtohet, 2 herë kam marrë pjesë Top Fest. Gjithashtu edhe te mikrofoni i artë kam marrë pjesë. Aty jemi vlerësuar me një çmim diskografia më e mirë, domethënë në atë kohë, që ka qenë albumi më i shitur, domethënë në Shqipëri në atë periudhë. Këngë që ende vazhdojnë edhe dëgjohen. Keni menduar sërish pjesëmarrje në një tjetër garë kompeticion muzikor? Njëra nga ato sigurisht është një këngë që u ka ngel në mendje domethënë shumë shqiptarëve, kënga Loti Verbër. Sigurisht që dëshira është e madhe gjithmonë për të marrë pjesë shumë aktivitete. E kam menduar vitin e ardhshëm, edhe do të kemi disa koncerte edhe te maratona e këngës, domethënë që mbajnë gjithë Shqipërinë. Të këndoj gjithë krajinat nga jugu deri në veri. A ke një artist të preferuar që frymëzohesh? Do të mi përmlet disa këngëtarë, nga jugu për shembull, siç është Aurela Gaçi, është Eli Fara. Shqipëria e mesme, domethënë, ka qenë Merita Alili. Me shku edhe më tutje në veri në Tropoj është Fatmira Berçani. Domethënë, janë shumë këngëtarë të mirë dhe preferuar. Shumë i kam dëgjuar gjithë nga ato, kam krijuar atë stilin tim. Shqiptarët e diasporës janë shumë të apasionuar edhe pas programacionit shqiptar, televizionit shqiptar. Çfarë ndiqni më shumë? A keni një program të preferuar? Faktikisht janë ca televizione atje në New York. Mirë po, prapë më shumë, edhe ato ndiqen, sigurisht, po ndiqen edhe kanet televizive të Shqipërisë, po janë shumë faktikisht. Më shumë të muzikës edhe patriotike, gjithmonë ndiqen këngët popullore edhe këto patriotike, kanë më shumë interesim populli në Amerikë. E keni menduar ndonjëherë rikthimin në Shqipëri ose në Strump për të vendosur sërish përfundimisht këtu? E kam menduar shpesh herë edhe si e kam thënë edhe më parë, edhe ëndrat domethënë i shoh akoma, po i shohim nga dhe. Mi po do të pranojmë realitetin se fëmijët tani atje kanë arritur shumë edhe janë për shkolla me studime edhe të ardhmen e shohin më shumë atje me sa e shohun, janë më suksesshëm atje. Po prapë nuk them që do të rrim vetëm atje, unë e dua edhe Shqipërinë edhe Amerikën, të dyja së bashku, do të thonë s'mund ta lë asnjërin as tjetrën. Pas kaq shumë vitesh që keni jetuar në Amerikë, jetoni si një Amerikan apo ende vazhdoni të zbatoni traditat shqiptare? Me thënë drejtën, kur kemi shkuar në fillim në Amerikë, edhe fëmijët filluan ishin duke i ndjek vetëm ato televizionet me programe amerikane, sigurisht. Edhe filluan edhe në shtëpi duke folur sa fjalë anglisht, domethënë mes veti, mirë po tregoj drejtën jam prekur shumë në atë periudhë, e që më thash gjithë jetën tim i kam kënduar popullit tim, patriotizmit, tash sikur u preka edhe u them fëmijëve. U thash edhe një herë, nëse vazhdoni në shtëpi komunikoni anglisht ju, domethënë vëlla me vëlla se vëlla me motër, atëherë unë do të kthej në struga, kupton? Edhe kanalet për një kohë i Wonder Preva, pastaj i kam bajt vetëm këto kanalet shqip. Për frikën mos harronin gjuhën shqipe. Po, normal, sigurisht. Se ato gjuhën angleze dhe amerikane, ato e kishin shkollë çdo ditë, shoqërinë, domethënë, pra atë nuk kishte problem. Ato shkohen edhe e kapën shumë shpejt, edhe ajo që bukur domethënë e kapën se që ti thua si ka mundësi, domethënë, fëmijët tonë fëmijët shqiptarë janë aq zgjuar, domethënë që inkuadrohen aq shpejt domethënë në shkollat po, u përshtatën. Jo që u përshtatën, po ishin edhe nxënës më të mirë, shkëlqyen domethënë në të parët ishin fëmijët e mi, janë zgjedh domethënë gjithmonë të parët, të tre fëmijët. Të tre janë me studime, po. Në Shqipëri? Po, patjetër, i kam çuar edhe në Kruj, të shohin historinë shqiptare. Edhe prej atëherë kjo ka ndikuar pozitivisht të fëmijët. Domethënë nuk humbën asgjë, gjuhën shqipe e kanë mësuar shumë mirë, nuk kanë humbur asgjë. Edhe gjithmonë edhe me gjuhën amerikane, me shoqërinë amerikane janë të parë, domethënë janë shumë suksesshëm. Domethënë s'ka prish punë kjo pse nuk kanë fol
në familje me zveti anglisht, vetëm shqip. Edhe nuk dallojnë fare. Do të thonë edhe pse jetojnë aty, po prap ato sigurisht që janë tjetër brumë tani se do të thonë kanë traditën shqiptare që kanë jetuar në struk, gjithashtu edhe e kanë edhe ato amerikane. Kanë marrë të mirën edhe këtu edhe atje, sigurisht që ato janë tash më përparimtar, nuk diskutohet. Argjend, unë falenderoj që ishe sot me ne dhe të urojmë shumë suksese në projektit Arsma Muzikore. Faleminderit, kënaqësi ishte përbashkët, edhe gjithashtu edhe unë ju uroj suksese në revistën Bardë. Faleminderit. Faleminderit.